Andiamo. Avete scelto l'Albania per la prima visita all'estero. Cosa avete parlato con il nostro procuratore, signora Marco? Abbiamo parlato delle indagini in corso, abbiamo numerose indagini e abbiamo evidenziato come la criminalità albanese sia molto presente anche in Italia, di stringere alleanze con la nostra criminalità, mafia, 'ndrangheta, sacra economia. Ed è gruppo criminale in Cipri, può bene alleanza con gruppo criminale in Italia. Si muovono in Italia e la criminalità albanese interviene con la gestione del traffico delle droghe leggere. Dhe grupet kriminale shqiptare pra ndërhyjn me drejtimin e trafikut të apo me kryesimin e trafikut të drograve. Del traffico di cocaina in parte ora si sta occupando anche di questo ulteriore settore. Po ashtu po shqetësohemi së tepërmi edhe për trafikun e kokainës tek son prokurorin e mafias italiane. In Italia sono numerosissime. La criminalità albanese è presente non solo sulla costa ionica e quindi in Calabria, su quella adriatica pugliese. Gruppet criminale shqiptare janë pranishme jo vetëm në bregdetin jon dhe zonë Calabrisë, por edhe në pjesën e sipërme të Italisë, pra në bregdetin e Adriatikut. Nelle regioni del nord Italia. Apo dhe në rajonet në veri të Italisë. Mimetizzarsi nell'ambito delle attività criminali che vengono svolte sul territorio, come dicevo, creando alleanze con le criminalità presenti. Si kam thënë edhe më herët, pra që po krijojnë alleanca grupet kriminale shqiptare me grupet kriminale italiane. Si sono sviluppate indagini comuni attraverso Kemi zhvilluar hetimet përbashkëta che sono squadre che hanno dato risultati e che Dhe bashkëtu kemi vlerësuar edhe rezultatet për këto hetimet përbashkëta që kemi zhvilluar. Sono modalità investigative particolarmente significative che evidenziano peraltro che mi bërë edhe hetime domethënse që evidentojnë ndër tjera bashkëpunimin që kemi pasur me personale appartenente alle forze di polizia in grado di non avere rapporti con la criminalità. E questo per noi è molto importante. Edhe vettingu në polici, pra që efektiv dhe policist mos kenë lidhje me grupet kriminale, për ne kjo shumë e rëndësishme, pra vettingu në policinë e shtetit. Continua a essere preoccupazione certamente. Traffico di cannabis e vionti e tishtetsim per Italin. Nell'incontro avuto con il ministro dell'interno ci è stato spiegato. Pavarësisht edhe në takimin shpata me ministrin e brëndshëm portate avanti. E shpjeguam që shumë time janë çuar përpara. Di gran parte delle piantagioni di cannabis, ma anche la creazione di task force che consente quindi di proiettarsi verso un contrasto serio, costante. Ashtu është krijuar edhe një task force, edhe kjo është e rëndësishme, por pjesa më e madhe e kanabis në mbledhje tradicionale në Shqipëri shkon në Itali. Sull'allontanamento di ben 200 appartenenti alle forze di polizia per l'ambiguità del loro operato evidenzia come vi sia consapevolezza nello stesso momento serietà di intenti circa la bonifica che va fatta nei settori della polizia come ashtu edhe largimi i punonjësve të policisë që mund të kenë bashkëpunuar me grupet kriminale dhe ky është një sinjal pozitiv në luftën ndaj trafikimit të lëndëve narkotike strutture di criminalità mafiosa ka struttura kriminale in Italia mafiose è stata forte perché è riuscita a avvolgere attorno a sé uomini della polizia. Mafia në Itali ka qenë forcë se ka arritur që të mbledh pranë vetes njerëz policisë, pra punonjës të policisë së shtetit. Su questi pilastri la mafia si è rafforzata. Dhe duke pasur këtë bashkëpunim efektiv policisë, mafia në Itali është forcuar akoma më shumë. Di penetrazione nei territori proprio in considerazione della capacità che ha non solo di gestire i propri traffici, ma anche di allearsi a organizzazioni mafiose italiane, oltre che inserirsi nell'economia legale e avere rapporti con una parte della politica. Kanë marrë dhënie edhe në pjesë politike. Shqipëri ka arritur që të përvetësojë dhe struktura shtetërore, kanë fjalën për shembull për policinë statale, militarisht për policinë, në shkrimin e tyre. Dico semplicemente che la bonifica che necessariamente viene fatta dalle forze dell'ordine in ogni altro settore
è un segnale, është një sinjal shumë i qartë, la criminalità organizzata, c'è crimine organizzato, serietà del contrasto. Per poter raggiungere risultati è necessario avvalersi di una struttura altamente affidabile. Është nevojshme që kërët një strukturë shumë e besueshme. Individuare i soggetti affidabili. Dhe të individualizosh gjitha ta njerës që janë të besueshëm. Këtë e theme dhe nga eksperienca që kam pasur gjatë kryerjes së punës time. In passato di contrastare dei clan o delle cosche particolarmente forti, la quale avevano come punti di forza proprio i riferimenti nella polizia, i riferimenti. E poi studiato punës time, kanë goditur grupet forta kriminale, të cilat ishin kaq fuqishme sepse si pikë mbështetëse kishin kriminalità organizzata che riesce a persona pra në strukturat e policisë. Della criminalità albanese è evidente che ciò fa in quanto non riesce a trovare un ostacolo forte sul territorio. E quindi diciamo che per anni determinate strutture di contrasto per vita questa struttura in modo appropriato c'è bisogno contrasto non hanno funzionato in maniera molto migliore consapevolezza ce l'ha manifestata lo stesso ministro dell'interno është dukshme që këtë përgjegjësinë na e ka thënë edhe ministri i punës brendshme come poc'anzi ho detto che sono il segnale chiaro della volontà di sconfiggere la criminalità organizzata. Dhe pashtu edhe vetingu dhe lvizjet të tjera që janë bërë, operacionet të tjera tregojnë gjithë dëshirën tra Italia e e mirë që të luftohet krimi organizuar, po ashtu edhe operacionet që po bëhen mes Shqipërisë dhe Italisë janë operacione serioze për të mposhtur krimin organizuar shqiptar. Peraltro che numerosissime sono state le piantagioni di cannabis, kanë qenë plantacionet e cannabisit që janë shkatruar, che sembrerebbe quasi dhe që la cannabis che ancora viene esportata, quindi, che arriva in Italia, cannabis që po vjen në Itali, frutto di quella conservata nei depositi. Është frutti cannabisit të depozituar pra në magazina. La Guardia di Finanza attraverso aerei che hanno sorvolato il territorio, Guardia di Finanza me individuazione delle coltivazioni. Avion peraltro që ka monitoruar territorin, ka zbuluar më pak particolarmente significativo. Gjatë videot fundit, ky është edhe një sinjal di contrasto. Shumë domethënës në këtë strategji kontrasti che è stata quella di sostenere le aree rurali depresse, cioè i contadini ai quali sono state offerte delle possibilità diverse di lavoro e quindi di sostentamento anche economico. Ofruar kjo mundësi punësimi edhe shumë e mirë ekonomike, mbjellje e kanabisit. A do t'i përgjigjeni ju prokurorisë shqiptare për të mbushur brenda arkivet më të rëndësishme, siç është implikuar nga i kryeministrin e brendshëm Sajid? Po pyetet për kryeministrin. A do të bashkëpunoni ju me politikanët shqiptare për të punuar me vetëm rradha në policisë së shtetit? Çoje këtu dhe noi collaboriamo con tutti coloro che hanno come proprio obiettivo il contrasto alla criminalità mafiosa. Luftën kundër krimit të organizuar dhe mafiosë. La nostra, come dire, il nostro livello di contrasto non ha guardato mai la persona, livelli jon nuk ka folur kur né sociale né per, politica per një person që mund të jetë politika apo shoqëror. Una sola regola, por kemi vetëm një rregull, quella di applicare sempre la legge. Është ajo që ta aplikojmë gjithmonë ligjin dhe ligji zbatohet në mënyrë të barabartë për gjithë qytetarët. Po a qualunque livello politico, çdo lloj niveli politik, shoqëror, ekonomik, ti përkasin, hetimet kanë nesër gjithmonë përpara në Itali. Kjo është forca jonë. Ci sembra che avverrà in Albania, perché questo ci è rappresentato e peraltro i passi che sono stati fatti in avanti per hapa tjerë la criminalità di qualunque tipo e nell'esigenza lidhje me krimin, eliminare quei rami marci e çdo lloj faktori shoqëror ne do të vijojmë sono stati ancora oggi confermati e credo che mënyr. Questa sia la
migliore attuale posizione. Posizioni mi mirë. Si può occupare come rappresentante di due paesi, Italia e Albania, per conseguire l'obiettivo dell'allentamento della criminalità mafiosa, avverrà, ne sono convinto, con la collaborazione e la cooperazione di tutti. Grazie a loro.